Zoti Shuti, sa do të kishte ndryshuar Francën, lojën e Francës, historinë e Francës përfshirja e Benzemas në skuadër? Mua më ka pëlqyer shumë kombinimi Mbappé-Giroud, shumë. Giroud jam pëlqen nga zakonisht, e kam thënë që në fillim, natyrisht në mes miq, që do jetë golçënuesi i këtij botërori për Giroud. Kam përshtypjen që Franca nuk e ka problemin në sulm, ose të paktën ai sa kam parë nuk është ekipi që vuan për të prodhuar raste dhe lojë sulmuese. Mund të ketë një problem më për nivelin që duhet tregojnë në mbrojtje, por tashmë nuk mund të flitet, sepse po më bën një pyetje të drejtë, por që është e vështirë për të përgjigjur. Nuk mund të themi çfarë do ndodhi. Futbolli është një sport ku asgjë që s'ka ndodhur, nuk mund të gjykohet. Kështu që pra që kosa nuk bëhet, mund të kishte bërë 8 gola, mund të kishte bërë gjithçka siç ka bërë tek Reali. Duhet pranojmë këtë realitet që Franca ka hyrë në këtë botror dhe ka vazhduar këtë botror duke prodhuar lojë sulmuese, duke prodhuar raste, duke prodhuar gola, duke na treguar me Mbappé disa momente të jashtëzakonshme, edhe me Giroud disa momente të jashtëzakonshme, kështu që i mjaftojnë këta lojtarë në sulm për të bërë me Griezmannin, që ka bërë një performancë për mendimin tim jashtë normalit, nuk i kisha menduar që do ishte në këto. Dhe pastaj gjithë pjesën tjetër, po unë kam përshtypjen që në një futboll që në një ndeshje që në një anë ka Messi, nga ana tjetër ka Mbappé në Giroud, ne do të kënaqemi pafund dhe pastaj le të fitojmë më i miri, se për aq larg sa janë nga Shqipëria nuk kanë rëndësi shumë madhe për ne, se në planin konkret.